të enjten, i ftuar në Watching, ish presidenti Republikës, Bamir Topi. Sa të shqetësuar janë vendet anëtare të NATO-s pas akuzave për implikim të ushtrisë në trafik droge. Çfarë informacionesh ka ish presidenti? Pse Topi mendon se këto akuza janë të papërgjegjshme? A është ai i sigurt se ushtria nuk mund të përdoret edhe për këtë qëllim? Si e shet Topi pozicionin e presidentit Nishani lidhur me çështjen? A duhet të kishë reaguar ai? A duhet politika të hetoj akuzat për trafik? Apo kjo është thjesht dhe vetëm një çështje organit qendror të akuzës? Na ndiqni. Të njëjtën në mbrëmjen në orën 21.